Vazhdojmë tutje qëqrimin me programin e mëngjesit. Në emisionin e sotëm do të flasim për kancerin e gjirit, respektivisht për anën kirurgjike dhe natyrisht nga fundi i bisedës do të flasim edhe për kirurgjin plastike. Të ftuar në studio kemi mjek nga Spitali Amerikan në Kosovë, dr. Bura Koza, kirurgi përgjithshëm dhe doktoreshën Rezarta Kapaj, kirurge plastike. Mirë se erdhe studion tonë. Mirë mëngjes. U vonuat paksa, po sigurisht trafiku e bën veten në kryeqytet. Megjithatë, ne do të jemi këtu për shikuesit tan dhe do të kemi kohë rreth 40 minuta që të bisedojnë për temën që kemi përzgjedhur bashkarisht sot. Doktor Koza, në Kosovë po shënohet muaj për luftimin e kancerit të gjirit dhe natyrisht ne sot do t'i kushtojmë rëndësi anës kirurgjike. Gjerai, kësë më në këndë shëqës, po kënë? Kur vjen në shprejhe ndërhyrja, në fang ndërhyrja operative dhe në qëfar zhvillimit kancerit? Në zëman, ameliat e pëllër, hangistate. Şimdi meme kanseri sadece hani Kosova'da değil tüm dünyada bu zamanda meme kanseri üzerine çeşitli çalışmalar yapılıyor. Jo vetëm në Kosovë, po në gjithë botën. Në këtë muaj është muaj kanserit të gjirit. Biz de bunu özellikle Arnavutluk'ta ve Kosova'da vurgulamak istiyoruz. Dhe ne deshim që të qëndronin mbi këtë, sidomos në Shqipëri dhe në Kosovë. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki. Si fillim duhet të dim këtë? Tüm dünyada kabaca her 10 kadından biri bu hastalığa yakalanıyor. Në gjithë botën, pothuajse 1/10 gra e zë kjo sëmundje. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün son verilerine göre sipas të dhënave të fundit özellikle gelişmekte olan ülkelerde bu meme kanseri insidansının daha fazla olduğu bildiriliyor. Sidomos në vendet që janë në zhvillim, incidenca e kësaj sëmundje po vjen duke u rritur. Bölgemizde ise zonën ku jetojmë kabaca bizim yaptığımız insidansa göre sipas punëve që kemi bërë ne aşağı yukarı aynı verileri elde etmekteyiz. Pak a shumë jemi në të njëjtat rezultate. Meme kanseri tedaviye çok iyi cevap veren bir kanser tipidir. Kjo është një sëmundje që i jep përgjigje shumë të mirë kurës. Dolayısıyla her evrede prandaj në çdo fazë şansı vardır. Në çdo stat kemi mundësi në operacionet. Yeter ki metastaz dediğimiz vücuda yayılma olayı gerçekleşmesin. Mjafton që të mos jetë shpërndarë nëpër tru, pra të mos ketë dhënë metastaza. Artık dünyada meme kanseri o kadar iyi tedavisinde o kadar ileri safhalara gelindi ki artık biz memenin daha çok nasıl kozmetik olarak koruyabiliriz bunları tartışıyoruz. Tani nuk diskutojmë për të shpëtuar jetën, por diskutojmë për pjesën kozmetike, pjesën estetike të gjirit. Yeter ki kadınlar bunun önemini bilsinler ve sika që grata din rëndësinë e kësaj sëmundjeje. Düzenli kontrollerini yapsınlar. Të kontrollohen në mënyrë të rregullt. Po. Atëherë ju rikujtojmë shikuesve tan se emisioni është i drejtë për drejtë si zakonisht dhe ne presim që ata të shtrojnë pyetje rreth temës për cilën ne po flasim, kirurgjia e kancerit të gjirit dhe mund të lajmërohen në numrin e telefonit 038550088 dhe të shtrojnë pyetje për mjekun në studio doktor Koza dhe sigurisht përgjigjet do t'i kem aty për aty sepse doktori është me ne dhe do t'ju kthej përgjigje për çfarë do të ishte shqetëson gjithnjë lidhur me temën. Zoti Koza, si mund të parandalohet në farë mënyrë me medikamente kjo? İlaçla herhangi bir önlenmesi olabiliyor mu? Şimdi şöyle, ilaçla bunun önlenmesi söz konusu değil. Është pa mundur që të parandalohet me medikamente. Ama bir takım ilaçlarla meme kanseri riskinin arttığı gösterilmiş. Por ka disa ilaçe të cilat janë treguar që e rrisin rrezikun e kancerit të gjirit. Şimdi dolayısıyla yani bundan korunma tamamen sağlıklı beslenme. Pra parandalimi i kancerit të gjirit. Sigaret me etkisi, ushqimit të shëndetshëm. Sigaretën etkisi. Sigaria është. Alkolin etkisi. Alkoli janë. Şişmanlık dediğimiz obezitenin obeziteti, etkisi. Pra shëndeti i tepërt. İlişkili bulunmuş. Këto janë të gjitha që kanë lidhje të drejtë për drejtë me kancerin e gjirit. Ve bazen kontrolsüz kullanılan, doktor kontrolü dışında kullanılan hormon ilaçları da dhe ilaçet hormonale që përdoren në mënyrë pa kontroluar, pra jo që përdoren në mënyrë të kontroluar nga mjeku. Yani yanlış anlaşılmasın, doktorlar yazdığı takdirde problem değil ama kontrolsüz. Në qoftë se shkruan doktori dhe mjeku dhe e kontrolon dozën dhe mënyrën e përdorimit, atëherë nuk ka problem. Por në moment që përdoren të pa kontroluar, kullanılan hormon replasman tedavileri, östrogen, progesteron hapları riski artırmaktır. Si estrogen dhe progesteroni, këto ilaçet hormonale e rrisin rrezikun. Kilo, yine riski şu şekilde arttırmaktadır.
yağlı hastalarda östrojen daha fazladır. E rrit në këtë mënyrë, duke qenë se dhjami është e tepërt, estrogeni rritet, do me thënë ky hormoni femëror. Hormonal statüsle direkt ilişkilidir meme. Dhe është komplet i lidhur, siç kuptohet edhe nga që shfaqet më tepër te grat, komplet i lidhur me hormonet e femrave. Hani bunu önleyecek bir ilaç yok ama en azından bu riski azaltacak önlemler var. Nuk ekziston një ilaç për ta parandaluar kancerin e gjirit, por janë disa mënyra të cilat mund ta zvoglojnë rrezikun. Tabii onun haricinde şunu mutlaka akılda tutmak gerekiyor. Gjithashtu diçka duhet mbajtur në mend patjetër. Meme kanseri genetik zemini çok kuvvetli olan bir kanserdir. Është një kanser i cili ka një bazë genetike shumë të fuqishme. Dolayısıyla genetik zemini çok kuvvetle kanıtlanmış. Është provuar kjo, është provuar në ve punë genetik të ndryshme. Olarak studimore. Biz meme kanseri olup olmama riskini saptayabileceğimiz bir kanserde dhe në momentin që ne mund ta provojmë që ekziston apo nuk ekziston këto mutacione genetike, diğer faktörlerin etkisi minimal kalıyor. Faktorët e tjerë janë shumë minimal. Po. Ne do kemi një telefonues në fakt më njëherë kur kemi filluar bisedën do të doja ta merrnim edhe pyetjen e tij për të vazhduar pastaj në tutje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush lajmërohet? Qëndresa. Dhe qëndresa, cila është pyetja juaj për doktor Koza? Qëndresa jam është të turin që mom jam COVID, gjendonë me shmajtën qëk. Edhe një herë ju lutën? Mom jam COVID me gjilën. Edhe që të mon është ku pas ku të i fam. Edhe ku të vam e ojë. Mon ka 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 pas kontrola këtë të mjekë, nuk i ka vonë që si kur gjo. Absolut ka pa pas që e në të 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 me të nalë që e nëki. Kërsojnë anë që s'ka ma shumë trafijete, të dojnë që s'ka nuk ishë. Ne shumë me vështërsi ju dëgjojmë në studio. Ju lutëm nuk e dim ku është problemi, por që ka mundësi nga dalë ta përsërisni në pikat e shkurtra dhe njerë pyetjen. Ok. Se sarim t'ju kuptoj mirë se qëfar thoni. Ma me që andë më tonë ka probleme me gjinit. Po, me cilë. Po. Edhe ka zinë, do më tonë kur ka zinë, t'jo e gjinit. Ka dhimbje. Po. Edhe do mund qaj e dhim i përtillet edhe nëmë shpinë për matë. Okej. Okay. Shej gësu arjomësh? Shej edhe sërtëna dhe vërjomësh? Anesën dhe? Dyshon, dyshon ajo diçka? Po ka, ka një smundjet e tim? Jo, jo, absolut, nuk dyshon kur gjovit. Do mund ka dhikje, kur të dhimët i bëhat, umbro pa në shpinë për india. Po, kjo është pytja juaj, fenderit shumë. Po, joje të më kërëse, është ojë në qësë shka, jo vetëm ato pjoje të kri trupi, dur të komt, ojë të qësë shka. Nuk i dhëm vetëm gjiri i dhëm bëne dhe antë tira dhe trupit? Po, nga gjiri, thot se fiton një ajnjë në gjithë trupin. Sa vjeqare është ajo? 4-4. 24, po? Po. Kërë këtër t'jashtë ndesh? Mjafton kaq? Po, po, mjafton. Bashka pisohër në shumë? Aslında bu telefon çok iyi oldu şu sebeple. Në fakt ndodhi shumë mirë që u bë kjo telefonata, sepse yani, insanların yaptığı bayanların en büyük yanlış işte bu. Gabimi më i madh që bëjnë grat ky është. En büyük bu. Zannediyorlar ki memede ağrı varsa problem var. Mendojnë që nëse ka dhimbje në trup atëre diçka po shkon keq. O zaman endişeleniyorlar. Atër shqetsohen. O zaman doktora gidiyorlar. Hatta ai është momenti që shkojnë tek mjeku. Hatta belki 3-5-10 doktor geziyorlar. Madje shkojnë më shumë se sa një mjek. Şunun anlaşılması lazım. Mastaji dediğimiz meme ağrıları. Kjo duhet kuptuar që dhimbjet e gjirit meme kanserinde sadece %5 oranında bir semptomdur. Janë vetëm në 5% të kancereve të gjirit simptom, domethënë. %95 meme kanseri. Në 95% ortaya çıkar. Nuk ka dhimbje. Ağrısı zaten sıkıntı burada işte. Kjo është problemi kryesor. O yüzden biz dünyada meme kanserlerini erken evre yakalayamıyoruz. Për këtë fakt ne nuk i kapim dot kanserit të gjirit në një stad pak më të herët. Çünkü ağrısı yok. Sepse duke qenë se nuk ka dhimbje, gayet mutlu, hiç pacientët nuk drejtohen tek mjeku. Ondan sonra ancak kocaman portakal gibi bir kitle olunca geliyor. Vetëm shkojnë tek mjeku mbasi bëhet masa kaq e madhe sa që anladığım kadarıyla
çok yüksek ihtimal hiç daha önce bir düzgün bir kontrol olmamıştı. Mesela kuptoj, tek endişelendikleri memede ağrı. I vetëm problemi, vetëm shqetësim, halbuki dhimbja dhe nuk është bërë asnjë kontrol më parë. Memede ağrı %95 oranında iyi huylu hastalıklarda oluyor. Në fakt, dhimbja e gjirit shfaqet për shkak të sëmundjeve benigne, sëmundjeve që janë të pafajshme. Onun için normal mamografisini, mem ultrasonu yaptırması gerekiyor, bakmak lazım. Për këtë duhet që të kontrollohet sigurisht, të bëj mamografinë dhe ekon e gjirit, ama gjithashtu edhe vizitën e mjekut patjetër. Anlasınlar, ağrıyan meme hasta demek değildir. Por kjo duhet kuptuar që dhimbja e gjirit nuk tregon që meme kanseri është sinsidir. Kanseri i gjirit është një sëmundje e cila ecën pa dhimbja. Është një sëmundje hilacake. Kështu që kërkon më shumë kujdesje grave për shëndetin e vet, para praktikisht të kenë kontrolla tre ulta. Sigurisht që të dinë jot arrin në statin e fundit, atëherë pranojmë edhe telefonuesin e radhës. Alo, për shëndetje. Alo, po dëgjohemi? Alo, për shëndetje? Kemi telefonues? Sigurisht së arrin të na dëgjoj, me gjithatë ne do të vazhdojmë tutje me bisedën. Doktor, a mendoni ju se kirurgjia ka efekte më pozitive? Kirurgjia e kancerit të gjirit ka efekte më pozitive dhe cilat janë statistikat e sukseseve të arritura në këtë? Shumdi, Raile, elde edilen başarıların statistikleri nelerdir? Tabi. Şimdi cerrahiyle elde edilen başarıları evrelere göre kategorize etmek gerekiyor. Sigurisht që këtë duhen kategorizuar si pas stadit të sëmundje, stadit të cilën sëmundje është kapur. Kabaca alt tiplerini söylemeden kabaca söylersek 4 evre meme kanseri vardır. Në mënyrë shumë të përgjithshme ka 4 stadet kanseri të gjirit. Eğer hasta ilk evrede geliyorsa, qofse pacienti vjen në fazën e parë, cerrahiyle %98-99 oranında vetëm e kirurgjin bu olay halloluyor. Një sukses prej 98-99%. Bazı çalışmalarda bu %100, bazı çalışmalarda %97. Bizim kendi istatistiğimize göre %98 oranında bitiyor. Disa punëve shkencore janë marrë disa rezultate prej 97%, prej disa të tjera 100%, por në përgjithsi, rreth 98% janë në rezultate shumë të mira. Do me thonë që sëmundja shërohet vetëm e kirurgjin. İkinci evreye geçtiğimizde, kur kalem tek faza e dytë, cerrahi, tek stadi e dytë, artı kemoterapi, kirurgia plus kemoterapia, %80 oranında ömür boyu bu hastalıktan kurtuluyor. Japin një kur prej rreth 80%. Ancak üçüncü, dördüncü evre zaten cerrahilik evre değil, metastaz yapmış evre. Ndërsa stadi 4, stadi në cilën sëmundja është përhapur në trup, do më thënë ka dhënë metastaza, nuk evrede, është operatore, do më thënë nuk evrede, është një sëmundja që mund të shërohet me operacion. Dyshjur. Do më thënë sa më shumë të përparoj sëmundja, aq më shumë zvoglohen shansat. Ama tabi kanserde mutlaka bu istatistikler 5 yıllık yaşam için yapılır. Hatta 10 yıllık yaşam için. Konuştuklarımız uzun bir süredeki sonuçlar. Të gjitha këto janë punë të cilat janë bërë për mbijetesën, për 5 vjeçare ose 10 vjeçare, pra yani, fitet për një periudhë të gjatë kohë. Evre 4 hasta olup da çok uzun süre yaşayan hastalar çok. Hiç ka, problem olmuyor. Evre 4 hasta olup da. Ka dhe pacient të stadit të 4 të cilat kanë jetuar, por janë shumë pak. Kabaca bakacak olursak bu bölgede bize hastalar kaçıncı evrede geliyor dersek daha çok üçüncü evredeki hastalar bize geliyor. Në përgjithsi, në këtë zonë, zonën e Shqipërisë të Kosovës, pacientët vinë në stadin e tretë, do me thonë, basi ka përparuar pak sëmundje, por akoma ekziston shansi işte, i kirurgjisë dhe i kurës me ilaçe. Dünyaya baktığımızda bu gelişmiş ülkelerde işte daha erken evrede oluyor. Në bot, pacientet kapen në stadit më të hershme të sëmundjes, sepse kontrolet janë më të mira dhe janë më të ndërgjeshëm. Bu vesileyle, bu kanser haftasıyla biz taramalar yapıyoruz ve bu tarama sonuçlarını da Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmasına dahil edip istatistiğe katkıda bulunacağız. Ne dëshirojmë që të bëjmë edhe një punë shkencore me anë të kësaj të muaj të kancerit të gjirit,
që të nxjerrim statistikat tona për këtë zonë, domethënë për Shqipërinë dhe për Kosovën, sepse është e rëndësishme që edhe ne të integrohemi në të dhënat e botës. Sigurisht, nga se në Kosovë dhe mungon një statistikë e tillë. Marrim dy telefonues nga se po presin linjën tonë telefonike. Alo, përshëndetje. Alo, po dëgjohemi? Alo? Alo, përshëndetje, kush lajmërohet? Lumja nga Perizoj. Dhe Lume, cila është pyetja juaj për doktorin? Unë kam dhimbje gjinin e majt, pa i posë ko në menstruacion një gjokte për para. Tani, me si ti kry, apet kom gjinin e majt, ne ka krovi. Kam dëshirë të atisin mu vita për një mamografi. Ka dhimbje në gjirin e majt? Në gjirin e majt, dy javë para ciklit dhe po ashtu dhimbja vazhdon edhe pas përfundimit ciklit. Po, sa vjeç jeni? Sa vjeçare jeni zë? 40 vjeçare. 40 vjeçare. Faleminderit për pyetjen. Kërkesh ndajmësh, shej, sol të rafta arsollurmush, shej, ose likle, messenger si. İşte yine geldiğimiz nokta ağrı. Përsëri për dhimbjet shqetësohen shumica e njerëzve. Yani, daha çok mamografi nasıl çektirin falan diye sordu. Şimdi şöyle. Ağrısı olduğu için yine endişelenmiş. Përsëri është shqetësuar zonja sepse ka patur dhimbje. Haklı da. Kdo ka të drejtë sigurisht. Şimdi menstruasyondan önce ve menstruasyondan hemen sonra memelerdeki ağrı önemli değildir. Nuk është shumë e rëndësishme kjo dhimbje që ndodh përpara ciklit dhe menjëherë pas ciklit. Është një dhimbje që ndodh tek të gjitha gratë. Fiziologjiktir. Është diçka fiziologjike. Ama tabii 40 yaşına gelen bir hasta, altında yatan iyi huylu hastalıklar da olabilir. Por një grua 40 vjeçare mund të ketë në bazë të kësaj dhimbje edhe ndonjë sëmundje, e cila mund të jetë sëmundje e pafajshme. 40 yaşına geldiyse mamografi çekilecek, meme ultrasonu yapılacak. Në moshën 40 vjeçare duhet bërë mamografia. Duhet për eko e gjirit? Altta yatan herhangi bir problem yoksa... Në qofse nuk ka ndonjë problem në bazë të kësaj dhimbje. O zaman simptomatik tedavi verilecek. Atëherë do të jepet një kurë simptomatike, pra thjesht për eliminimin e dhimbjes. Po, marim edhe telefonuesin tjetër nga se kemi shumë telefonues që po presin dhe nuk do të ishte në regull që t'i lem. Atëherë, përshëndetje. Përshëndetje, juve, stafit... Faleminderit zotëri Rexhak, faleminderit shumë. Ja shtoj pak për shkak të natyrës për kthimit pyetjet, dy pyetje. Çka ndodh ke femrat kur sistemi endokrin i mbron nga smurjet më të rrezikshme kardiovaskulare deri në menopauzë, kurse në një farë mënyrë thuse po i nxit kancerin te tu. Dhe e dyta. Po, zotri Rexhep, por... një moment, nga se duhet ja përkthejmë pyetjen e parë doktorit. Në regull, në regull, në regull. Ok, ka dhënë lardashëm të dje, ke endokrin sistemi dje, beliber jere ka dar, menopoza ka dar, kur jo? Onda asora, dje menopoza dhe asora, hëndë kanë, koru në maja bashkëlje, kardiovaskular sistem konusunda, kanser le ilgili da e në shesës konusumëtur. Po, ta marim edhe pyetjen e dytë, pas taj do t'i përgjigja. Ju lutën, doktor, qka sa ndikojnë infekcionet, pezmatimet, sidomos ato po i quaj kushtimisht të fliqura nga smurjet nxitëse venerologjike në shkaktimin e pezmatimit, kuptohet edhe pezmatimi shpesh kalon edhe në kancer. Flisni për infekcionet e trupit apo për infekcionet e gjirit vetë? Urdhani? Flisni për infekcionet e përgjithshme të trupit, sëmundjet infektive të trupit? Infekcionet seksuale. Infekcione seksuale, ok. Po, në rregull. Ju faleminderit. Faleminderit edhe ty. Onlar etkiler mi diye. Şimdi ilk sorusunda... Përsa i përket pyetjes së parë. Dediği gibi haklı. Kadınlardaki östrojen ve progesteron kalp hastalıklarına karşı koruyucu menopozatör. Që hormonet e femrave ruajnë për smundjet kardiovaskulare, për smundjet e femrës. Kanser konusunda ise... Përsa i përket kanserit, bu böyle değil. Të gjirit. Yani şu var, bir bayan ne kadar erken menarş olmuşsa, menstruasyonu başlamışsa ve ne kadar geç menopoza girerse ve bu süre östrojene maruz kalma süresi ne kadar fazla ise kanser riskini artar. Një grua sa më herët të ketë patur ciklin dhe sa më vonë të humbasë ciklin, pra të futet në menopauzë, pra, për një kohë sa më të gjatë të jetë ekspozuar ndaj hormonit të estrogenit,
aq më shumë rritet rreziku I kancerit të gjirit. Ama tabi bu yani direkt etkili bir şey değildir. Multifaktoryaldir. Po sigurisht që ky nuk është faktori I vetëm. Janë disa faktorë që ndikojnë. Bu sadece ky është thjesht njëri nga faktorët. Etkisi olduğu gösterilmiştir. Yani që është treguar si meme kanserin östrojene ve progesteronu duyarlıdır. Pra kanseri I gjirit është shumë I ndjeshëm ndaj estrogjenit ndaj progesteronit hormonëve të femrës. İkinci sorusu seksüel enfeksiyonlar ilişkili midir? Seksüel enfeksiyonların direkt meme kanseriyle bir ilişkisi yoktur. Sëmundjet veneriane që ishte në pyetjen e dytë nuk kanë një lidhje të drejtë për drejtë me kanserin e gjirit. Ancak serviks kanseri gibi Por, yani rahim kanseriyle direkt ilişkisi. Kan lidhje drejt për drejt me kanserin e qafës së mitrës. Ama direkt şeyle ilişkisi yoktur. Por me kanserin e gjirit nuk kanë një lidhje të drejtë për drejtë. Her iki kanser yani işte yumurtalık rahim kanseriyle meme kanserinin birbiriyle ilişkisi var mı? Var mıdır? Hazır yeri gelmişken hani ondan da bahsetmek istiyorum. Meqense fjala në këtë fush, të flasim edhe për këtë, kanseri I gjirit ka lidhje edhe me kanserin e qafës së mitrës dhe me kanserin e vezorave. Belki onu sormak istedi. Dostla kjo ishte. Şimdi evet vardır birbiriyle ilişkisi. Kan lidhje me njëra tjetrën. Yani bizim genetik olarak iki tane genimiz var. Genetikën ton kemi dy gene. Bunlar aynı zamanda meme kanseri ve rahim kanseri yapabiliyor. Të cilat në qofse kanë probleme, kanë defekte, atëherë shkaktojnë kancer edhe të gjirit, mund të shkaktojnë kancer edhe të gjirit, ose të qafës së mitrës, ose të vezorëve. Aynı anda görülebiliyor yani. Mund të jenë edhe të treja, një herësh. Atëherë, doktor, çfarë analizash preferohet I kry pacientja para se të hy për një operim të tillë? Apo çfarë para përgatitje që I nevojitë një pacientja në rastet e tilla? Nëse për ameliatën gjese. Şimdi evresyona göre bir miktar değişmekle beraber biz kendi kliniğimde şahsen standart yani biz kendi kliniğimiz olarak standartize ettik. Klinikën tonë të janë të standartizuara. Bir ameliyattan önce tabii ki mutlaka mamografi ve meme ultrasonu olacak. Përpara operacioni duhet patjetër mamografia dhe eko e gjirit. %100 yani hani. Në të gjitha rastet. Olmadan zaten tanı koymak gibi bir şey yok. Sigurisht nuk mund ta vendosim diagnozën pa patur. Sadece ultrasonla tanı koymak diye bir şey yok bir kere. Nuk mund të vendoset diagnoza vetëm me një analiz, për shembull vetëm me eko ose. O yapılan yanlışlardan bir tanesi de o. Sadece ekoyla. Öyle bir şey yok. Nuk mund të vendoset vetëm me eko, kjo është gjë e gabuar. Bir, toraks CT. Duhet që të bëhet skaneri I toraksit, I fasit krahërorit. Karın ultrasonu. Eko e barkut. Ya da torak CT ile beraber karın ose tomografisi. Ose skaner I barkut. Kemik sintigrafisi. Sintigrafia e kockave. Jinekolojik kontrol. Ve kontrol jinekolojik. Ultrasonda herhangi bir kist. Duhet parë në qofse kanë një kist ose bir şey varsa. Bu üç tanesi mutlaka olması gerekiyor. Këto të treja duhen patjetër. Kemik sintigrafisi, torak CT, abdomen eko. Do me thënë, sintigrafia e kockave, toraksi, pra kafazi krahërorit dhe eko e barkut. Şu sebepten, meme kanserinin en çok metastaz yaptığı yerler. Sepse këto janë vende që bëhet që shkon më tepër kanseri I gjirit. Karaciğer, surrenaller ve kemiktir. Pra mushkëria, mëlçia, gjendra suprarenale dhe kockat. Dolayısıyla bunları tarayıp kesinlikle metastaz olmadığını göstermek lazım. Prandaj duhet kontrolluar dhe duhet parë që sëmundja nuk është hedhur në një nga këto organe. Aksi takdirde direkt bir ameliyat. Përndryshe do të ishte gabuar që të bëheshe një operacioni me një herëshë. Po. Gjithë këto procedura duhet të kryen para një operacioni të tillë dhe sigurisht roli I kirurgut në një ndërhyrje të tillë është I rëndësishëm, por natyrisht në bashkëpunim edhe me radiologun dhe mjeket e tjera, po? Sigurisht. Sadece Gerahan rolü değil diyor. Aynı zamanda diğer şeylerinde, hekimlerinde. Tabii ki. Tabii ki yani bu bir ekip işidir. Gjith çështja e kancerit është çështje ekipi, është çështje skuadre. Yani radyoloğun bir kere mamografi konusunda, eko konusunda deneyimli si fillim meme konusunda duhet të jetë me eksperiencë për gjirin. İki, tabii ki cerrahın meme konusunda gjithashtu dhe kirurgu duhet të jetë me eksperiencë për sa I përket këtyre operacioneve. Meme ile ilgilenmesi gerekiyor.
të jetë marrë me këto operacione? 3, onkolog. Meme konusunda yeterli olması gerekiyor. Duhet që tjetë pa tjetër me eksperiencë. Ve bu ekipte plastik cerrah da oluyor. Në këtë ekip gjendet gjithashtu edhe kirurgu yani, plastik. Yani plastik cerrah, onkolog, meme cerrahı, radyolog. Pra radyologu, kanser, kirurgu i gjirit, onkologu dhe kirurgu plastik. Një grup mjekësh më shumë preferojnë në fakt hemoterapinë, mirë po ka dhe prej atyre që preferojnë kirurgjinë, si komentoni ju këtë? Bi, hekimlerin pikës më, kimioterapi i tërgjetit, pikës më dhe që rej i tërgjet me këtë dje, bu këmbu konu da ne diye bilirsiniz? Yani, aslında öyle bir kargaşa yok. Në fakt, nuk eksiston një diskutimi tjil. Hani bu hekimlerin tercihine kalmış bir durumda söz konusu değil aslında. Sigurisht, nuk është preferenca e mjekut, është janë këto janë të gjitha guidelines, cilat janë të shkruara në libra. Yani hem NCCN'de hem Dünya Sağlık Örgütü'nce standartize edilmiştir bu. Sepse kura e kanseri të gjirit, për fatë mirë tani është standartizuar. Biz bunları tartışmıyoruz. Nuk kemë, nuk ekzistojnë më vende yani, për diskutime. Her evre için spesifik terapi vardır. Dhe terapia për çdo status e mundjes është specifike. Ve meme kanserinde kemoterapi çok önemli bir yer. Kemoterapia shumë e rëndësishme në kanserin e gjirit. Çok çok önemlidir. Gerektiğinde de radyoterapi. Dhe kur nevojit e të radyoterapia. Yani bunlar birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Pra këto janë të gjitha të integruara me njëra tjetrën. Çünkü meme kanseri sistemik bir hastalıktır. Sepse kjo është një sëmundje sistemike, nuk është një sëmundje izoluar. Yani burada gördüğümüz kitle öyle değil, sistemiktir. Është sëmundje e cila prek gjithë sistemin e trupit, gjithë organizmin. Po, dhe me që jeni nga spitali Amerikan këtu në Kosovë, sigurisht do të shtroja pyetjen se si trajtojnë këto raste në spitalin Amerikan, apo si punohet me këto raste në spitalin Amerikan? Amerikanë së tanë sëndë nësëllë që lëshëllë dhjo diye. Evet. Sorry. Şimdi bir kere hasta geldiğinde, öncelikle tabii bizi en çok yoran psikolojisi hastanın. Gjë më vështirë është të kuptosh psikologjinë e pacientit. Öncelikle biz hastanın şu psikolojiden kurtulmasını istiyoruz. Yani onun için tabii ki çok zor bir şey. Ama bu tanı koyunca dünya bitiyor. Në momentin që pacientja dëgjon fjalën kancer, gjithë bota shkatërrohet për këtë. Çünkü adı kanser. Sepse ka emrin shumë të keq. Ama gerçekten meme kanserinin tedavi edilebildiğine ve bir şey olmayacağına onu inandırmamız bayağı bir süre alıyor. Është pak e vështirë që pacientja që vjen me këtë diagnozë të kuptojë që kjo sëmundje nuk është në të gjitha rastet vdekje prurëse. Daha sonra işte hasta eğer şüpheli bir kitle ile geldiyse. Në çoftë se pacientja vjen me një mas e cila nuk dihet se çfarë var ve biz doku tanısı biyopsisini yapıyoruz. Bëhet biopsia e kësaj mase. Biopsisiyle kanser olduğu ve ne tip bir kanser olduğu ortaya konduktan sonra da metastaz taramasını yapıyoruz. Në momentin që biopsia na jep diagnozën e kancerit të gjirit, atëherë bëhet kontrolli për metastaza. Metastaz kontrolünden sonra oturup hastayla evresine göre tar konuşuyoruz. Mbasi mbaron kontrolli metastazave, flitet me pacientin, me pacienten, memesini korumak istiyor mu? Sipas stadit. Në çfarë dëshiron pacientja përsa i përket gjirit? Birden çok ameliyat çeşidimiz var. Sepse janë disa mënyra. Yani estetik olarak farklı, diğer farklı, değişik. Janë të ndryshme mënyrat e operacionit. Beraber biz ona hangisinin uygun olduğunu öneriyoruz. Kozmetik olarak kısmı ise o seçiyor. Dhe rastin, do me thënë, rezultatin kozmetik e zgjedh vetë pacientja. Po, me që koha përna iken shumë shpejt, ora që 9:50 minuta, do shfrytëzoja rastin të pyes doktorin se pas operimit dhe rehabilitimit të pacientit që trajton kancerin e gjirit, sigurisht që vjen shprehje edhe kirurgjia plastike e gjirit. Qëfar mund të në thoni më këtë sa ka interesim për këtë qështje? Në fakt është e vërteta, përse përket kirurgjisë plastike të gjirit, interesi po vjen duke u rritur. Edhe në Amerikë, duke flitet fare për Shqipërinë dhe për Kosovën, por edhe në Amerikë, shumica e grave nuk informohen fare për këtë opcion. Do me thënë nuk e din që në basë kancerit të gjirit e kanë mundësin që të jetojnë me një gjitë të ri, nuk është me pa tjetër që të jetojnë pa gjitë. Shumica e grave mendojnë që në momentin që gjiri hiqet, është e pa mundur që të rekuperohet për sëri, është e pa mundur që të bëhet një gjiri. Në fakt,
shumë punë janë bërë deri tani, sepse këto nuk janë gjërat e kohëve të fundit, ka rreth 20 vjetë që këto gjëra po bëhen në botë, dhe janë bërë shumë punë për të siguruar gratë dhe për të siguruar më tepër se sa gratë vetë, për të siguruar kirurgët dhe mjekët e tjerë që rikonstruktimi i gjirit, pra bërja e një gjiri të ri, nuk paraqet në asnjë mënyrë rrezikshmëri për përsëritjen e sëmundjes. Sepse gjithmonë ka qenë kjo pikë pyetje që nëse rikonstruktojmë gjirin, atëherë ato të na shfaqet përsëri sëmundja. Nuk është absolutisht në këtë mënyrë. Mënyrat e rikonstruktimit të gjirit në fakt janë dy palësh. Një palë, një mënyrë është që të bëhet gjiri i ri në momentin që bëhet heqja e gjirit. Do me thonë, të heqja e gjirit dhe në atë moment pacientja të pajiset me një gjirë të ri, të bëhet një gjirë ri po në salë. Pra, pacientja të hy me një gjirë dhe të hy për të dalin nga sala përsëri me një gjirë. Po, do të thotë nuk nevojitet në do një kohë që të kaloj brenda periudhës pas operimit? Po, kjo vlen për stadet e para të sëmundjes zakonisht. Në momentin që sëmundja kapet herët, atëre e kemi këtë mundësi. Në momentin që do të nevojitem për shumë reze mbas operacionit, atëre mundësia e këti opcioni fillon duke u zvogluar. Me gjitha të, dhe në qoftë se kemi vite që e kemi hequr gjirin, për sëri ka mënyra për të konstruktuar një gjitëri. Mënyrat janë të ndryshme, mund të përdoret int i huaj, si që janë protezat e silikonit, të cilat janë provuar tashme që nuk janë kancerogene përsa i përket kancerit i gjirit në asnjë mënyrë, ose mund të përdoret vet indi i pacientve, si që është për shumë lëkura e barkut, bashkë me dhjamin e barkut, që në shumicën e grave është i tepërt, ose mund të përdoret nga lëkura e kurisit, së bashkë me këtë muskulin e gjërë të kurisit, dhe nën të vendoset një protezë. Vendimi i cilit indi do të përdoret, bëhet duke biseduar me kirurgun plastik dhe me kirurgun e përgjithshëm sigurisht, dhe lihet gjithmonë në dorë të pacientes. Do me thonë, përsa i përket trupit të pacientes, kirurgu plastikat e vlerëson, dhe i thot që opcionet tuaja janë këto. Por, zgjedhjen e fundit ajo e bën vetë, sigurisht, sepse është një zgjedhje shumë personale. Po, dhe vendos për cilën donë. Sigurisht. Sa ka interesim nga gratë për të bërë një rikuperim të gjirit? Sigurin nga përdiqmeria juaj, nga puna që bëni çdo ditë dhe edhe i dini. Keni shumë të drejt. Interesi, në fakt, si që thash, po vjen duke u rritur. Dhe me thënë gratë, cilat e mësojnë këto opcion, gjithmon në një cep të mëndjes të tyre, ato gjithmon e kanë si mendim dhe gjithmon e mendojnë që si kur ta rekonstruktojnë gjirin, në mënyrë që kur të shkojnë në plajsh, për shëmbull, të mos kem nevoj që të ndjehem keq, ose kur të vesh robat të mos ndjehem keq. Me gjitha të, akoma egzistojnë shumë tabu, jo vetëm nga ana e rethinave, do me thënë edhe vetë shoqet e saj, kur bisedon, thotë nuk ka se qëfar të duhet, që ti futesh prapë, tjerë e tjerë, edhe vetë pacientja akoma ka disa pikë pyetje, është shumë e vështirë që të mposhtim këtë psikologjinë që në qofë se futemi prapë në operacion për sëri mund të, sepse të gjitha këto gratë janë gratë që janë traumatizuar njëherë për shkak të sëmundjes. Kështu që me gjithë se interesi vjen duke u rritur dhe asë një grua nuk do të jetoj pa gjithë. Po, kjo nuk diskutohet. Doktoresh, që ta përmbyllim për një minut, sa e praktikon këtë spitali amerikan në Kosovë? Në spitalin amerikan këto operacione bërë, sigurisht. Po, edhe një operacion i til plastik. Pa tjetër. Falemderit shumë, ju falenderoj që ishit mysafire tanë sot, ndërsa shikuesve ju kërkojnë ndjesë nga se s'kisha mundësi ti inkuadroja gjitha ta që ishin të interesuar të shtronin pyetje nga se kishin pak savonez dhe resa dhe ju arritet, por edhe koha po e bënd të vetën po iken shumë shpejt sepse tema është e tilë që duhet diskutohet gjatë për këtë temë. Ju falenderoj edhe njerë, ndërsa ju me që të ndëruar, juftoj tjene edhe më tej me programin tonë, vazhdim derin takimin tonë të radhes, ju roj gjithë mirat.